Neve kemi një situatë gripi në numra, pra të infektuar, më, pak më shumë se sa vite tjera, me gjitha to nuk mund të aqush do të epidemi të rëndë, e para kjo. E dyta është trajektoria, pra jo vala që kemi tashmë e njofin gjithë e infektimeve, e cila është në rënje prej 2-3 javëve. Kjo është e vërteta, sepse ka qenë një situatë si vjetë, ku në mënyrë, le të themi, jo të zakont për gripin, kjo val ka filluar, pra ky pik ka filluar dhe është arritur shumë herët, është arritur gjatë fillimit janari dhe pastaj ka filluar rënja rastave. Kjo ka ndodhur në Itali, kjo ka ndodhur në SBA, kjo ka ndodhur në Greqi, pra to janë situatat surveillance, bikqyrje, po? Le të themi dinamike dhe të menjëhershme, që bëjnë këto shtete dhe i japin dhënat në mënyrë transparente, i nxjerrin jashtë. Nga krahu jonë, nuk mund të quajmë që jemi as shtet që i kap gjitha rastet, as që raportojmë në mënyrë transparente, kemi këtë qefim. Kështu që ne mbetemi tek këto, le të themi, gjetjet që gjejmë vetëm me njerëzit tanë rrethorotull, nga dhëna indirekte, si për shembull numri paraqitjeve në spital. Në spital, po. Apo, eksakt, se kështu, ajo është një indikator, dhe ju e mbani mend, besoj se si ishte javët e para të janarit. Pa. Pra javën e parë, javën e dytë janarit, ne kemi qenë shumë të ngarkuar se sa që jemi aktualisht.